ty, Osman. Po me ty çka ndodhur? E kemi parë Osmanin në fakt të ndryshuar, po unë besoj që një shpirt i bukur nuk ka rëndësi fare si është modeli vlogëve apo çfarë kostumi ke veshur. Një njeri i bukur është kur e ka shpirtin të bukur dhe Osmani është një prej tyre, një person me një shpirt jashtëzakonshëm, shumë të ndjeshëm edhe një person i përkushtuar. Rodina, unë jam 31 vjeç dhe nuk ke folur asnjëherë. Nuk kam folur përveç një postimi që ke bërë në Instagram. Nuk kam folur sepse gjithmonë është ajo kam dashur që unë të njihem për nismat e mia, për ato protesta sa do të vogla që unë mund të bëj në rrjetet e mia sociale. Dhe nuk kam folur sepse kam menduar se kjo çfarë pata unë është një gjë shumë e vogël në krahasim me çfarë ndodh atje jashtë. Por pastaj me kalimin e këtyre muajve, tashmë bëhet një vit, nëntori është një vit që unë jam prekur nga alopecia universalis tani. Se në fillim fare ka qenë Arata, pastaj është Universalis. E kam kuptuar që ndonjëherë një fjalë sado e vogël nga dikush, që është një fjalë pozitive, një fjalë motivuese, të ndikon në shpirt, sepse ne jemi qenie njerëzore me ndjenja. Dhe për këtë arsye kam vendosur që ta pranoj me kënaqësi ftesën që më ke bërë. Kam pasur shumë ftesa, të jemi sinqert, nga emisionet ndryshme, por kam vendosur të flas këtu edhe për komoditetin që më ofron. Të falenderoj. Ajo se çfarë ndodhi është një nga sfidat e radhës që mua apo unë kam pasur për gjatë gjithë jetës time. 31 vjeç tash jam, kam pasur jam përballur me shumë sfida të forta për gjatë gjithë rritjes time, anës profesionale, punës që bëj e tjerë, dhe këtë e kam parë si një lloj sfide e radhës që unë do duhet të përballem dhe nuk do duhet që të më mposht, por duhet ta mposht. Si u shfaq tek ty? Rodina, unë nëntorin e vitit kaluar diagnostikova me COVID-19. Po. Ishte e çuditshme sepse unë përgjatë gjithë kohës kam raportuar nga vende nga më të ndryshme gjatë kohës pandemisë, jo vetëm kaq, kam qenë kontakte me shumë njerëz që kanë qenë të infektuar dhe unë u diagnostikova vetëm në fund, pra për 3-4 muaj pastaj u hape gjitha. Dhe në ditën e 6 që unë isha me COVID, më shfaq pulla e parë e rënjes së qimeve tek mjekra. Nuk i dhash fort rëndësi atëherë sepse thash kjo është një çështje që unë duhet të merrem më vonë dhe do duhet që të merrem fillimisht me COVID-in, me koronavirusin. Nuk e se kalova keq, nuk pat asnjë lloj problemi që të shkoj në spital apo, por thjesht e mora pak me ankth dhe ndoshta ndikoi edhe koha që unë vetëm raportoja për njerëz që kanë humbur jetën, për njerëz që janë në gjendje të rëndë, ndoshta kjo ka ndikuar tek automatikisht tek unë. Dhe më pas, unë e kalova COVID-in dhe ndërkohë fillova të kërkoja edhe kurim për këtë pullën që më ishte krijuar dhe fillova të merja një lloj mjekimi që ishte një tip gjilpore që bëhej në mënyrë lokale. Pa. Tek pjesa e lokalizuar, pra e rënjes qimeve dhe filloi të mbushej dhe ndërkohë në fillim të vitit 2023 pastaj filloi që këto pulla të krijoheshin në vende të ndryshme të kokës, pra pas kokës, të shtoheshin. Dhe rreth 8-9 muaj, këto pulla, pra unë edhe merja mjekim dhe ato mbylleshin ku bojon mjekimin, hapeshin diku tjetër. Pra ka qelluar gjatë gjithë kohës në këtë lloj forme, kisha tek mjekra dhe tek pjesa e prapa kokës. Deri pastaj nëntorin, ka qenë si ky muaj viti, një vit më parë, kur pash që po këto pullat po shtoheshin më shumë dhe filloi tek pjesa e mjekrës shumë dhe unë fillimisht kam hequr mjekrën. Pastaj ishte tek pjesa e kokës që po poshtoheshin goxha më shumë dhe deri në momentin që unë po kuptoja dhe mjekët më thanë që kjo po kalon në universalis, do të thotë rënja totale e qimeve të trupit që ti ke, dhe vendosa që shkoj tek berberi. Po. Të qethem zero. Nuk e kisha menduar ndonjëherë se do qethesha zero, sepse unë kisha një lloj kujdesi të veçantë për mjekrën, për flokët, nuk lija një qime të ikte. Po të mbaj më mirë, të tjerë. Dhe vendosa të qetë zero. Dhe ndërkohë, përplasja e parë brenda vetes time ka qenë ditën tjetër që unë zgjohem, sepse do të thonë normalisht mendja e harron ato çfarë ka ndodhur dhe thjesht pastaj kur dolem përpara pasqyrës, përballashem me imazhin e ri që ishte që unisha në fakt. Dhe ishte një lloj betaje e fortë tek vetja ime realisht, sepse unë nuk është se kisha një punë jurist apo nuk di një ekonomist, që thjesht kisha të rrethin tim, mund të qetesha zero dhe ishte krejt okay çdo gjë. Por kisha një punë që unë do dilja çdo ditë në ekran, dhe nëse ditën e parë isha me flok, me mjekër, në fakt ishte shumë pak, por dukej,
Ditën tjetër unë isha ai shpejt ndodhi, gati. Po unë po një periudhë shumë e shkurtër dhe pati një reagim shumë të madh. Tani alopecia çfarë është? Është një smundje autoimunitare e cila nuk ka asnjë lloj dhimbje, nuk ka asnjë lloj sikleti, nuk ka asnjë lloj, nuk e di problemi, as nuk mjer mjekim përveç se vetëm ana estetike. Është ana estetike e rënjes së flokëve dhe qimeve dhe kjo ndodh nga që sistemi imunitar nuk e lë folikulën e flokut të rritet, pa çka se e shikon si një lloj armiku. Të paktën kjo është gjuha mjekësore që shpjegojnë mjekët. Për këtë në fakt ka folur është gruaja e atij aktorit. Po, që ka qenë në Oscar, që ka qenë ai, po, William Smith. Po, William Smith bashkëshortja e bashkëshortja e tij që ka pasur autoimunitare. Kjo ndahet në forma nga më të ndryshme, që do të thotë, ka njerëz që për një periudhë 4 vjeçare, 3 vjeçare, edhe pse janë alopecia universalis, flokët dalin përsëri, apo ndodh që edhe në raste të tjera që nuk mund të mos dalin asnjëherë. Unë kam bindur veten që s'do dalin asnjëherë. Pse e kam bërë këtë? I përgazitur le të themi si për më të keqen. Si për më të keqen. Rodina, e thash, në momentin e parë që jam përballur, pra, sepse kishte një lloj reagimi, çfarë ka ndodhur, mos po përballesh me diçka të keqe, jo se mund të mos ndodh, por ama unë po përballesha me diçka tjetër. Atë kohë dhe kishte një lloj reagimi, njerëz që shkruan, njerëz që flisnin, edhe pa më komunikuar dhe kjo ishte në fakt paksa e bezdisshme për mua, pa çka se unë në veten time po e superoj edhe më duket sikur më shumë vuanin të tjerët për mua se sa unë për veten. Dhe kjo paktën kemi parë që jo pak rrallë ndodh. Dhe Rodina, mendova vetëm diçka. Unë për qënë këtu kam filluar të punoj që 15 vjeç në ndërtim për të paguar lekë të shkollës. Kam punuar në pushimet e verës time, nuk kam shkuar në plazhe kur kam qenë më i vogël, 16 vjeç, 17 vjeç, po kam shkuar në Greqi për të punuar, për të paguar shkollën time. Kam pasur shumë humbje të rëndësishme familjarë njëtën time, cilët kam punuar që unë të bëhem sot dikush. Edhe thash, më falë, po e them gjy popullor që ajo ashtu si e mendova, për shka kleshit, do e lë unë gjithë këtë gjën. Dhe vendosa Rudin që okej, mua kjo më ndodhi. Në qëse do dalin nesër për shri flokët, letë dalin. Në qëse nuk dalin, unë do vazhdoj me nismat e mija, me punën time, me misionin tim që unë konsideroj, dhe do vazhdoj për para. Kam pasur superues, pa tjetër familjen time, kam pasur superues shoqërin time, cilët në asë një loj momenti, pra, nuk e kam parë këtës një loj problemi ose të më shikojnë si për më shirë, por më kam bështetur dhe kjo e gjitha pastaj bashkë, mua më jep forcë, edhe të eci për para dhe të shikoj këtës një gjë normale, se unë nuk jam asë një parë.